janë kryer në 24 orët e fundit 817 testime dhe janë konfirmuar pozitiv 132 raste. Rastet ditore të identifikuara si rezultat i gjurmimit, testimit dhe hetimit epidemiologjik janë si vijon. 24 raste në Tiranë, 15 në Gjirokastër, nga 10 raste në Korçë, Elbasan, nga 8 raste në Kruj, Lezhë, nga 7 raste në Shkodër, Durrës, nga 6 raste në Kukës dhe Berat, nga 5 raste në Dibër, Malësi e Madhe, nga 3 raste në Has, Pustec, nga 2 raste në Kavaj, Puk, Tropoj, Pogradec, Bulqis, dhe nga 1 rast në Lushnjë, në Vlorë, Kamës, Mat dhe Maliq. 55 qytetarë janë shëruar në 24 orët e fundit, duke e çuar në 6.788 numrin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë.